Oi, Kosovo, tiemlirie, locul smire, ni baira. Uqekeja, paskahie, për atve poter dhe të gja. Shukës ndëruar, pa dëshem që suksesi i luftës së shlirimtare të Kosovës është shtrirja saj në tërë territorin e Kosovës. Dhe një ndër territorit e cilat ka dhënë kontribut të çmuar është edhe komuna e Suarekës, apo e Therandës, siç po thirrë tani, ku e kemi të ftuar nga kjo komunë ish luftetarin Iliris Xhevat Çorri. Përshëndetje dhe mirë se erdhe në televizionin Malisheva. Mirësevgjitë dhe përshëndetje. Urime 28 nëntori, dita e flamurit. Ju faleminderit, urime gjithashtu edhe juve. 28 nëntori korrespondon me shumë festa, që nga Skënderbeu e deri tek lufta ushtrisë lindore të Kosovës, fillimi i saj, dolja publike ushtrisë lindore të Kosovës dhe ditëlindja e komandantit Adem Jashorit. Si e shini këtë fest, një ish luftetar i Lirisë, sa ka mbajtur gjallë idealistin 28 nëntori gjatë kohëve? Po, me thënë drejtën, të me thënë si shqiptar, edhe kohë me parë dhëmë si general, ma rej prej atyre popullore tonë, në kaluarën e dim se si e kemi festuar festën 28 nëntorit më me shumë peripeci, me shumë bujtje, më duke e kom rinjë edhe atë kohë dhone, do më thonë një ndër të festa të cilat edhe kushëriri nga familja jo në Fazli Greqevci në vitin 1968, kam dëgjuar nga prindë, më thonë është kushëri, ka fisi shumë jafërt, se si ka rapër ndërë të flamurit, dhe ma, se si e ka mbrojt me dignitet flamurin tonë komtar. Ashtu, ndoshta ka qenë edhe një frimzim që për mos e shuar, dhe ma, këtë fest në asë një rrëthon, edhe pse kanë pretenduar një qëtanë, dhe ma, si që është Serbia. Ne edhe në familje tona, dhe ma, dhe në rrëthin tonë, gjdo herë, në gjdo kohë, kemi festuar. Edhe kemi rrujtur, dhe ma, me fanatizëm. Kalojmë të pjesa tjetër se si ndina, si ju ndi gjatë luftës. Si qysh të ndish në dëma? Se para ati flamuri kisha bombë dhe betimin. Kisha marrë armën, jo vetë mund, po si krejtë shqiptarë në Kosovë. Edhe me ato, me atë frimzim me flamurë, edhe me pushë ndorë, dhe me ha, kemi festuar. Kemi pas rast që kemi festuar gjatë në vitin 1998, në 28 nëntor, një festën e flamurit, ku mund të ceki e kishin më dhe një gjarë shumë të rëndësishme në të kohë. Sepse një bashkëluftëtar i yni në ofenzive në 26 gushtit 1998, kishte unë familje, 11 nëntor familjes. Po dhe në atë ditë, të 28 nëntorit 1998, para prakisht ishte biseduar për t'i ofruar një mundësi martese pas gjithë asaj humbje që kishte në familje dhe pas rikësimi tina dhe më honën që plakë që se ishte edhe veti plakosur shoqëria, si të mos dyshok nga bashkëluftëtartë Ferizajt, ishte një mësuse që kishin piketuar që vinte edhe prej familjes shumë të mirë, dhe me thonë, ajo mësuse, i këshim propozuar për martesë. Dhe, të bim pak më shkurt, ato është më morë vendim, dhe me thonë, dhe ne si staf i brigadës, që ta martojmë atë bashkëluftëtarin të olë, se kështë e më për shumë. Dhe me 28 nëntor, për të asaj dite, dhe me thonë, bëm një loj darsme, i vogël, kuptohet nga bashkëluftëtarët, bëm një darsëm, po shka ishte ma rëndësishme ishte celebrimi po atë natë. Ai celebrimi bëmë me dy kalashnikov, me dy pushka automatike, edhe për nusën edhe për dhonsën. Oshtë një diçka që së lëshyët nga, jo vetëm nga unë, për që si shohët. Dhe tjetra ishë, pas përfundimit të asaj ceremonije, për shka këtë festës, për ti të rëgu armikën, do më ha, që di me dhe të festojmë, dimë edhe të jetojmë, po dimë edhe të sulmojmë. Po atë natë nesën para sabajtë, më në gjithë në e shumë, me disa shokë, sa Fetelshani, Gjavat Bujari, Dr. Qarri,
disa shokë se kishim edhe mision. Morëm një solëm kundrejt forcave sërme që ishin të pozicionuar për mshatin Greqes, në lagjën e Luazve. Dhe me thonë, ishin shumë shumë gjana, po atë pikrish qyrë dhe shumë me fesin e 28 nëntorit. 28 nëntorit korrespondon, e thamë, me luftën në shtrish lëndore e Kosovës. Kur keni marrë vendimin? Edhe kush ka qenë shtysa, motivimi i juaj që të jeni pjesë u shtrish lëndore të Kosovës? Sepse shpesherë ndodhë një ngjarje, ndodhë një personazh, apo një dukuri e cilin e nxit që të jetë pjesë e një procesi. Thëmë drejtën, unë, jo vetëm unë, po si të gjithë shqiptarë që mi rritur, në Rëbri, në Rëbri, s'ka i shpe, në një terat, paparë. Unë personalisht të vijin nga një familje cile ka marrë frunzimin prej familjes, prej babadarë dhe prej të kalumës si familje që kemi pasë. Thashtë dhe maherët të cika frimzim ka qenë Fatikë Reqepsi. Frimzim për të lukmarë push, për liri ka qenë, se dha o që në kam të humbur në tivarë që nuk ja dim të më ha. Edhe varën se dje se si ka ndodhe e njarje, duke lezuar dhe të reguar në maherë frimet ndryshme. Pas taj, pas një kohë, pas i diku në moshën 18-19 vjeqare që bëbanshin disa levizje, komtare në aspektin komtare, pa më varsisht emrit, po ishin levizje për përshlerim dhe bashkim. Ato ish frimzimi, pikrisht unis prej familjes, prej rrethit, prej ngjarjeve që ndodhin. Unë të thash si ri, me komandant Guri, me jetë laqarën dhe kam tafur, këj shi jemi. Që është në vitin 1995-96, si që dim, një patro policore, dhe më thonë, kontrolante pjesë dhe teritore, regionit, shumë ta, jetën gjallë, e kishim edhe ne si familje, të bastisëshme, dhe më thonë. Arasu o taqa, Shabani, Kushërini, Mlajimi, Mlajnëqarri, Jetullahqarri, kërkesa, se s'pari erë, kanë shku dhe në familje time. Po në përfat nuk kam qenë shtëpjat të ditë, ishë në suarek, për nevoje, dëma, nevoje tona personale, të familjes, dhe misi ku marën të shpija, mora informacion, sa të s'ka pas komunikim me dëma, njofë të unë vlaë, që në shtarë dëshmorë e sati, kështë dalë të mplite para lagjes, pa hynë një lagje, tha se janë tha policia, tha janë dhe tha në patrinë. Edhe devijova rrugën dhe i përcisë që apre një kondi tjetër, në bjë shpija tje. Masi që shkuun, veq i pash me sëte me dhe mëno që e morën të kushërnetë dhe agjen, u shkohet e shpija. Tha është cifrëm zemë të i parë thonat, se si janë sjellë okupatori dhe mëhonë, sërëp ndaj familjëve dhe ndaj komitorë. Ato këmë më frimzimin. Tjetra, pas dy dite, kanal prap kanë kërku, se me siguri marshin informacione si shqetime, keqare të thamë, po me siguri kanë marrë informacione se unë gjindem të mëhonë, në shtepje. Po informacionin tjetër e kishin që ishin shumë prafër me komandant Guri, a ku këta. Dhe kërkoj që një armë, si që kanë pasë dëma të tradit në to, ku qëka. Pas dy dite, e kanë liru kushërinë tim, dhe i këshin thonë që në ora 11 natës duhet të lemërës, në qofë se nuk vjenë në ora 11 në stacion policor, ne do të vinë në familje. Për erë të parë, pa thamë edhe pëse këshin kontakte dhe bisetat ndryshmet, natyra ndryshmet, dhe më kundrejt armeqve, a ditune se bashku me komandant Gurin, o me jetë laqarën, kemi baroje të anënatë. Kemi qenë pregaditur me armë të kohës, atu duke pritë se ishte do në hatë rëmeni, ishte të këtu që në orën e majtë. Në qovë se zvindë, do të vimë të mërë. Dhe atu bashdumë të anënatën, të bëjmë mëroje,
Po, si me thonë, pas një kohë, vjen se plaku i komandant Burit ishte i smurë, dhe vjen doktori në prej Sarandës, vjen me dhoni infuzion. Dhe ku në pa ato, ne pa dashje, para se me hy, më gëfru të kënej ato dhe tha, qëfar jeni të bon, tha këtu, se di Elshani, është në shmitar, dhe këtu është të ne i ka prejkë, si kemi të regunu, si kemi të reguna, po i ka prejkë halën, dhe me tha, tha qëfar tha janë këtu, qëfar bani tha këtu. Pi të regojmë kështu, kështu është rasi se do të vinë, dhe rranë që i bindorë, nuk kemë, po jem këtu. Kjo ka qenë frimzimi. Masa ne e, unë i ka për Gjermani, për shka kërkesëve, ka sërbë, kam lejtë atje. Pas në gjarës e morsit 1998 me ramjen heroike të Adem Jasharit me familje, me shumë shokë, marrëm vendim të këthejmë në Kosovë, për ti marrë arë për të luftuar në drejtë. Lufta u shtrimtore e Kosovës edhe luftetare të Lirisë kanë pasur përjetime, kanë pasur ngjarje, kanë pasur krenëri, po kanë pasur edhe ta themi goditje në pamundësi të rritjes asaj që synon. Çfar dëshironi të na sillni ndonjë përjetim të kësaj lufte, të cilën ju ka mbetur në mendje dhe nuk mund të harroni asnjëherë si luftetar Lirie? Po, ne, po thamë, si luftetarë kemi shumë gjare. Për të reguar, ndoshta, si thuhet, me një emision ose me një fletë barë, në të shkruan, por kemi shumë raste. Unë thash, raste krenarie, raste përjetimi, do më thamë, po mbi gjitha, prapë se prapë, me shumë kemi pasë raste krenarie. Në që kuptim, thamë, në raste krenarie. Atëherë, kur kemi arrit me godit armikën aty ku duhet, kujtëm, shumë ti, ato ku kemi rritë fitore, kemi pasë edhe sfida, do me thonë, por krenëria kur pas një sulmi ose një ofenzive, kur ishën të gjithë shokët bashkë, ishën një krenëri se me ndonë që do t'jemi së pra bashkë për të fituar. Më pas, vjen Liria, 21 vite pas. Sëtë, se sheni luftën u shtrish lirëntarë të Kosovës 21 vite pas, cilë është rëfimi i juaj për atë epokë të lavdeshme dhe përmendë dhe ju epokë krenaria. Si është shohë një luftetar, luftën për shqenim, ne shohëm si një diçka shumë të madhe, një sakrificë në barë popullore, po përgjësi dhe obligim për poplin dhe me, dhe me thare kemi pas ushtarët e ushtrisë lirëndarë të Kosovës. Ato që kemi pas dhe kemi mundi, ne kemi bënë. Para nesh, pas luftës, kemi pas edhe sfida të krijimit të institucione. Unë të ashtë edhe më herët se kam qenë pjesëtar i trupave mbrojtëse të Kosovës, në shtabën e përgjeshëm të UQK-s, pas taj të TMK-s në Prishtinë. Vëndeti ka qenë shumë i madhë, edhe si që ditë edhe në aspektin politikë edhe organizativë, për ta pasur një institucion, si që është të më thëja, jemi bëdafaquar në start me sfida shumë të mëdha, cilat, me dashje, apo pa dashje, po kundrejt kësaj kategorie, edhe kundrejt ti institucioni, kemi pasur shumë miq, që ka e kam pa ndryshe, po kemi pasur edhe ndër ata që me zvaritje shumë, si që ka ndohë dheri me tani, si që dhime dhe dheri në transformim. Po si do që tjetë, qëllimi jo në kryesor ka qenë të ndërtojmë shtetë dhe institucione, cilat sot edhe kemë. Faleminderit shumë, Zotë Gjarri. Ju faleminderit edhe për juve, ju faleminderit për ftesën. Ëndra kërkesa e ka moqë me gjdo luftetari, gjdo veprimtari, të bëhet realitet edhe 28 nëntorët e ashëm të festojmë ashtu si që kanë dëshirë idealistet dhe njerëzit të cilët këndonë më shumë të për këtë liri. Ju faleminderit edhe për juve, urime kjo fest, ju dhe gjithë shqiptarë. Faleminderit shumë. E shumë me ish luftetarë një liris të ndërruar në Gjevat Qarri. Mirë mbi që shihëm në emisionin e radhës me mësafirin tjetër.